Me vendosjen e shportave të vetorinave. O, puna më borë! Nuk ka bandera si që shikoni shtyllat betonit, po Mirsad Hoti e meriton, sepse Mirsadi e ka pastru këtu. Si vllau vetë voleri e mirë mban tu, ç'është ka bo? Ç'farë bukurie i ka dhënë. As ka mbetorin. Plus, më ka pa mua në video, ma ka ndihmu pak me pastru këtu. Për me hap në kalimin duhet tash unë me Nasira një ditë e rregulloj këto, se është u i fushës, që gjeneta ka bo. Mirsadin e kom pas në klasë, shok të klasës. Mirsad t'lumë të respekt jaran. E pas ke po bukur, edhe Shqipe ati t'i balu. T'lumë. E që pas ka bokri, që të rëndë files. Tu këllu që i vogël, ate qafe pasin, hajde. Bravo, s'tash komët për qafë. Po e kanë godit tabelen. A je mirë aty ta hekin ej. A je mirë. Magistralja Eugen Gjakov. Tu vendos. Qeqe tu, e pim kaj koka dhe vazhdojmë. Hajde. A, Nasip, qysh po dokët, Nasip? Amin, amin, inshallah me krejt, shoshnin, me dasha mirë. Inshallah të mirë, që shmi të keq. Hajmë tu. Shkojmë aty. Ona tha ka qarkollim të madh në zonë dhe kjo, po ku ka qarkollim sa koka sot dhe ogon. Kemi met shkrejt shkrenjeri. Tylla s'ka, qesën beton. Që lata, prej Gjermanisë a kalon hapsin për parkingës se më në pastër. Mirë është, lumët. Mirë, hecim. Rruga Nalli, rruga Gazhe, shumë e pastër. Ka në la, ka në reqë. Pas ka arve nërë. Ej, s'përshej. Ditë 60 copa. Kjo është edhe kjo rrugë e frekuentune. Shqy bërim veç të më folë diqka. Ata që dojnë me përësit për lagje, ju japë numrin e pajtimit. Me pakit si kini 30 euro copën. E përësit një për lagje. Unë i kom marrë me shumic. 60 copa për shatë. Me bëreqet paqë. Pastru pardje që kjo, a kini po? Që? Dhe që ka bën hasë për makinës që. Nuk është letë me punu me këtë popull. Kalon këtë për këtë punë. Që shporta tjetër atje kur ke vendosni.
Po alon të rrit nera për hilt, valoni